Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi te disa prej çështjeve më të mprehta të sigurisë, por dhe të politikës në Ballkan. Do të fokusohemi tek raportet mes Serbisë dhe Kosovës, si dhe qëndrimin dhe realitetin politik në Bosnjë. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë dhe privilegjin që në lidhje direkte nga Berlini të jetë politikani dhe diplomati i mirënjohur i Unionit Kristian Demokrat, aktualisht deputet në Bundestag, zoti Knut Abraham. Zoti Abraham, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është kënaqësi e madhe për mua t'ju kem të ftuar në programin tim. Faleminderit për ftesën dhe mirëdita nga Berlini. Faleminderit. Zoti Abraham, teksa po përgatitesha për këtë intervistë, lexova shumë shkrime dhe opinionet tuajat në rrjetet sociale si dhe në gazeta lidhur me mendimet tuaja për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pyetja e parë ka të bëjë pikërisht me ndjesinë e urgjencës që ju nënvizoni për sa i përket sigurisë në Ballkanin Perëndimor, që ju theksoni se duhet të jetë përparësi mbi përparësitë. Yes, absolutely. The situation, and especially the security situation in the Western Balkans, is too often overlooked. Po, absolutisht. Situata, veçanërisht situata e sigurisë në Ballkanin Perëndimor është shumë shpesh e anashkaluar në kryeqytetet e mëdha të Bashkimit Evropian. Personalisht, si dhe shumë kolegë në Parlamentin Gjerman, na shqetëson situata dhe kjo është situatë kryesisht mes Serbisë dhe Kosovës, por edhe situatë e brendshme në Bosnjë-Hercegovinë. Pra nëse nuk kushtojmë vëmendje, nuk duhet të habitemi kur ndodhin zhvillime negative. So if we do not pay attention, we should not be surprised when negative developments occur. Zoti Abraham, po ju citoj sërish. Problemi kryesor me sigurinë në Ballkanin Perëndimor qëndron tek Serbia, e cila nuk është e gatshme t'i zbatojë marrëveshjet me Kosovën, marrëveshje që i ka pranuar vetë. Yes, exactly. So we have the Ohrid Agreement. And the problem with the Ohrid Agreement is not the text. The text is fine. Po, pikërisht. Pra, kemi marrëveshjen e Ohrid dhe problemi me marrëveshjen e Ohrid nuk është teksti. Teksti është në rregull, por problemi është se Serbia dhe vetëm Serbia nuk është e gatshme ta nënshkruaj. Dhe si në një jetë private tregtare normale, një kontratë, një marrëveshje që s'do ta firmosësh, nuk është e vlefshme për ty. Pikërisht kështu po sillet presidenti serb. Prandaj nuk e kuptoj që Bashkimi Evropian ka vënë Kosovën në presion me disa masa negative, por jo palën që refuzon të nënshkruaj marrëveshjen, Serbinë. With some negative measures, but not the party which refuses to sign the agreement, Serbia. Serbia refuses to sign the agreement, but as Serbia refuzon të firmos marrëveshjen, por siç e përmendët edhe lojtarët ndërkombëtar me peshë, thonë se ajo çka Serbia pranoi në Bruksel dhe Ohër, pra marrëveshjet janë detyruese dhe po e theksojnë fort këtë element, por Vuçiç ende refuzon të firmos dhe deklarata e tij është për herë e njëjta. Nuk do ta njohë kurrë pavarësinë e Kosovës. Çfarë duhet të bëjë Perëndimi për ta bindur atë të marrë përgjegjësitë e plota për atë që tashmë e ka pranuar vetë? Exactly, to not let him play the game he has played so long with giving a little bit in and then going 2 or 3 steps back. So we have to send very clear message. Saktësisht, të mos e lënë të luaj lojën që ka luajtur kaq gjatë, duke ecur pak përpara dhe më pas 2 ose 3 hapa prapa. Pra ne duhet të dërgojmë mesazhe shumë të qarta dhe nuk janë kundër Serbisë. Ata kishin synimin të miratonin, të përmirësojnë situatën në rajon. Kjo ka nevojë për një gjuhë të qartë. Gjuha e qartë para së gjithash është të heqin masat negative nga Kosova, sepse Kosova është e gatshme dhe po thotë se marrëveshja e Ohrit është e detyrueshme për ta. Pra kjo do të ishte një pikë shumë e rëndësishme, por natyrisht duhet të kemi një perspektivë më të gjerë duke përfshirë Serbinë dhe Kosovën në një rrugë evropiane. Ajo që kemi parë deri tani nuk ka çuar në një rezultat pozitiv. Pra negociatat me Serbinë kanë vijuar me vite me radhë, përsëri mesazhi im
është sinjale të qarta, shenja të qarta, dhe kjo do të thotë se duhet të pranojmë që dialogu i normalizimit po dështon. Kemi nevojë për një qasje të re për të dy vendet. My message is clear signals, clear signs, and that would mean that we have to acknowledge that the normalization dialogue is failing. We need a new approach for both sides. Çfarë doni të thoni konkretisht zoti Abraham me qasjen e re, sepse ju jeni një nga politikanët e parë që po e artikuloni kaq fort dhe kaq qartë atë. Yes, we have to give in and we have to accept that our strategy so far has not led to a positive outcome. So we need to make the EU process for the whole region, but of course mainly to Serbia and Kosovo. Po përsëri duhet të pranojmë që strategjia jonë deri tani s'ka çuar në rezultat pozitiv. Pra duhet të bëjmë procesin e Bashkimit Evropian për të gjithë rajonin, por sigurisht kryesisht për Serbinë dhe Kosovën, sepse ky është konflikti më i rrezikshëm, të besueshëm. Kështu që Bashkimi Evropian duhet të fillojë një dialog me Beogradin nga njëra anë dhe me Prishtinën nga ana tjetër që të çon në qëllimin e përbashkët. Kjo është ideja në një qasje të hershme në tregun e përbashkët. Kjo është vetëm një pjesë, por shumë e rëndësishme e antarësimit në Bashkimin Evropian. Ne mund ta ofrojmë përpara se BE-ja ta reformojë veten. Të dy vendet janë në të njëjtën linjë fillimi nga BE-ja. Duhet të negociojë me të dy veçmas, pra ata kanë një fillim të drejtë dhe do të shohim kush do t'ja dalë më mirë. Ideja në fund është që kur ka një treg të përbashkët dhe pasuria janë pjesë e tregut evropian, kufiri nuk luan rolin që luan sot. Who is doing better? And the idea in the end is that when there is a common market and both are part of the European market, the border plays not the role it plays today. I see. Is there Kuptoj. A ka entuziazëm në Bruksel, në Berlin, në Paris dhe në qendrat e tjera kryesore europiane, zoti Abraham, për këtë qasje të re që ju po e propozoni kaq fort dhe kaq qartë? loudly and so clearly, actually? Well, it's gaining ground. It's gaining ground. I have spent the last 2-3 days together with my party leader, Mr. Friedrich Merz, in Scandinavia. So I was in Helsinki. Po fiton terren. 2-3 ditët e fundit I kam kaluar së bashku me kreun e partisë sime, Friedrich Merz, në Skandinavi. Kam qenë në Helsinki dhe Stockholm, për shembull. Ideja e qasjes hap pas hapi në zgjerimin e politikës shikohet shumë pozitivisht. Po fiton terren si qasje dhe kjo është logjike, sepse të gjithë e shohin se përpjekjet tona deri tani nuk janë lënë fatit. Because everyone sees that our efforts so far have not led to the destiny we wanted. Mr. Abraham, Zoti Abraham, doja të isha pak më konkret. Jam I sigurt se jeni plotësisht I vetëdijshëm për letrën që qeveria serbe I dërgoi Brukselit disa ditë përpara zgjedhjeve. Po e citoj: "Ne do të vazhdojmë të ndjekim integrimin ton në Bashkimin Evropian, por do ta mbrojmë Kosovën si pjesë thelbësore dhe integrale të Serbisë." Këto dy pjesë të fjalisë bien ndesh me njëra tjetrën dhe nuk janë as pak në përputhje me politikën e Bashkimit Evropian. with the EU policy. Yes, this is a wonderful proof of the contradicting ideas which are in Belgrade's. Po, është një dëshmi e mrekullueshme e ideve kontradiktore që ka politika e Beogradit. Nuk mund t'i kesh të dyja. Duhet të pranosh në një mënyrë apo tjetër që Kosova është një vend I pavarur. Për sa kohë ata nuk janë të gatshëm ta bëjnë këtë, e gjithë ideja e antarësimit në Bashkimin Evropian nuk do të çojë në sukses. Kjo është për të qenë krejt të qartë. Sa më shpejt, aq më mirë kur qeveria dhe njerëzit në Serbi të kuptojnë se pavarësia e Kosovës është fakt, në të cilin e gjithë Evropa do të jetojë në të ardhmen. And as sooner the better when the government and people in Serbia understand that the independence of Kosovo is a fact with which all over Europe will be living for the future.
Mr. Abraham, another sentence... Zoti Abraham, edhe një fjali tjetër e juaja që agresivisht më tërhoqi vëmendjen është: skenar të rrezikshëm si ai në Banjsk mund të përsëriten derisa politikanët në Serbi të mos e pranojnë ekzistencën e Kosovës. Ju shtoni edhe një element tjetër të rëndësishëm. Duhet të dalin rezultatet e hetimeve për Banjskën. Duhet të kuptojmë në detaje si ndodhi. Situata në atë moment ishte jashtëzakonisht e rëndë. Extremely serious, you wrote. Yes, exactly. And this position of mine is backed and is rooted, by the way, in a letter of 10 chairs of Foreign Affairs Committee of... Po, pikërisht, ky pozicioni im është rikthyer dhe I ka rënjët me qëra fjala në një letër prej 10 kryetarësh të Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit në të gjithë Evropën, pra s'është vepër gjermane. Rreth 10 kryetar nga Komiteti I Punëve të Jashtme kanë kërkuar pikërisht këtë. Kjo është e qartë, për një politikan është e qartë. Një hetim që nuk publikohet nuk ka kuptim. Duhet të dim të vërtetën, prandaj e nënvizoj këtë apel drejt kryetarëve të Komitetit të Punëve të Jashtme për ta publikuar sa më parë, sepse kjo ka qenë kriza më e rrezikshme në muajt e fundit. Published as soon as possible, because this has been the most dangerous crisis in the last month. Mr. Abraham, in Britain, mainly in Britain, Alicia Kearns... Zoti Abraham, në Britani, kryesisht Alicia Kearns, siç e dini, por edhe sekretari I jashtëm David Cameron, që ishte në Prishtinë, janë jashtëzakonisht të qartë se cilët ishin fajtorët e vërtet, pra cilët ishin personat e vërtet që organizuan sulmin terrorist në Banjsk dhe po e marrin masa serioze. A do të thot kjo se tani perëndimi në tërësi po shkon drejt një qëndrimi të ndryshëm lidhur me Vuçiçin si person që kontrollon politikën e brendshme dhe të jashtme të Serbisë? Yes. Yes, I think the political public in the West, and all over the European Union, not only in the Western European countries, is getting more and more worried. And this is a combination... Po, mendoj se publiku politik në perëndim në mbar Bashkimin Evropian, jo vetëm në vendet e Evropës perëndimore, po shqetësohen gjithnjë e më shumë. Ky është një kombinim I fjalëve të qarta të presidentit serb, fjalë agresive kundër Kosovës. Kjo vjen në kombinimin me flirtin me Rusinë dhe diskreditimin e qëndrueshmërisë e fqinjes Bosnjë-Hercegovinë. Këto tre faktor bashkohen dhe janë shkaqet kryesore për shqetësimet në rritje dhe një farë gatishmërie për të folur më fort. Pra një qasje e butë me shpresën se presidenti serb do të dorëzohet dhe do ta kuptojë se është në rrugën e gabuar dhe kjo ndoshta s'do të ndodhë. So a soft approach, hoping that the Serbian president will give in and understand that he is on the wrong course. This will probably not happen. Mr. Abraham, just a few days ago, I had to... Zoti Abraham, vetëm pak ditë më parë zhvillova 2 intervista shumë të bukura me 2 analistë shumë të respektuar serb. Dhe njëri prej tyre, Dušan Janjić, u shpreh: perceptimi I lojtarëve ndërkombëtar për Vučićin ka ndryshuar. Nga zgjidhsi I problemit është bërë vetë problemi. Si pasojë e incidentit terrorist në Banjsk, plagosja e ushtarëve të këforit nga banditët serb në Zveçan në qershor, nga pranimi I kurtit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, si dhe manipulimi të votuesve në zgjedhjet e fundit në Beograd. E keni dhe ju këtë mendim? Do you share this perspective? Yes, I absolutely share this perspective, and this is what I try to make clear, that Vučić has lost his credibility as a fair partner in the region. He had built up a lot of trust, I have to say. When I look 7-8 years ago, you see behind me the picture of Chancellor... Po, absolutisht e kam edhe unë këtë këndvështrim. Këtë po përpiqem të qartësoj që Vučić ka humbur besueshmërinë e tij si një partner I drejtë në rajon. Ka ndërtuar shumë besim, duhet të them kur shikoj 7-8 vite më parë, pas meje shikoni fotot e kancelares Angela Merkel. Ishte një kohë me shumë shpresa dhe disa lëvizje pozitive të presidentit serb, ku në fund u fillua dialogu I normalizimit dhe kështu kishim shumë shpresë që rruga që do të zgjedh Vučić
do t'jetë e duhura. Thjesht dëgjojeni. Ai po thotë retorika agresive dhe mund t'ju them vetëm nga përvoja ime personale politike, duhet I marrim deklaratatë e politikanëve siç I thonë. Nuk ka arsye të mos besojmë se e ka me të vërtetë. Incidenti, sulmi, agresioni terrorist në Banjsk ishte provë, edhe gjithçka ndodhi më pas. Pra ajo që duhet të presim nga Serbia është ekstradimi atyre që janë përgjegjës, kryesisht zotit Radojčić. And the incident, the attack, the terrorist aggression in Banska was a proof, and everything what happened afterwards too. So what we should expect from Serbia is an extradition of those who are responsible, mainly Mr. Radojčić. I see. E kuptoj. Zoti Abraham, në fakt, kryeministri I Republikës së Kosovës e pranoi versionin e rishikuar të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Sipas këndvështrimit tuaj, presioni tani, a është më shumë mbi presidentin Vuçić për të pranuar dhe respektuar zotimet që përmendëm në fillim, sepse dy shtyllat e marrëveshjeve ishin Asociacioni I Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë dhe njohja e Kosovës nga Serbia, si dhe për të mos u penguar që ajo të vazhdojë me procesin e përafrimit në Bashkimin Evropian, në NATO e tjerë. Ky proces nuk po ndodh. A prisni që presioni të shtohet më shumë ndaj Vučićit për të pranuar? It's process of joining the European Union, NATO, etc. But this process is not happening. Do you expect more pressure on Vučić to deliver? Yes, I absolutely expect more pressure on him because the Kosovo side has understood that sticking to agreements pays off, is the right move, positive for the own side. So I'm really happy. Po absolutisht, pres më shumë presion ndaj tij, sepse palja e Kosovës e ka kuptuar që respektimi I marrëveshjeve shpërblehet. Është lëvizja e duhur pozitive për të. Pra jam vërtet I lumtur që e kam parë këtë zhvillim të ri dhe është guximtare, sepse për një hap të tillë duhet shkalla minimale e besimit që nuk kalon në dy rreziqe të mëdha. Qeveria e Kosovës ka vendosur të ecë në atë rrugë dhe natyrisht, ne presim që ta mbajmë këtë drejtim. Tani vjen çështja, nuk kam asnjë tregues të mos e besoj, të mos mendoj se e kanë seriozisht. Nga ana tjetër, kur shoh citimet dhe paralajmërimet e presidentit serb, ai duhet I pranojë ato marrëveshje që janë vendosur në Ohër. But on the other hand, when I again look at the quotes and the wording of the Serbian president, he has to deliver to those agreements which are in Ohrid. Atëherë, një tjetër pyetje e drejt për drejt. A jeni I kënaqur me ecurinë e qeverisë së Kosovës lidhur me raportet e saj ndaj Brukselit dhe kryeqyteteve perëndimore, pra ndaj kryeqyteteve kryesore perëndimore? The main Western capitals. Yes, in general, I have to say that I'm quite impressed. There were expectations who were telling us. Në përgjithësi duhet të them se më ka bërë shumë përshtypje. Kishte pritshmëri që na thoshin se mund të ishte një qasje shumë nacionaliste atë diçka e tillë. Këtë s'mund ta konfirmoj. Çka kam parë në një vit e gjysmë është pozitive. Ndaj s'mund ta kuptoj pse Bashkimi Evropian ka vënë Kosovën në presion dhe jo Serbinë. Understand why the EU has put Kosovo under pressure and not Serbia. That's very clear, Mr. Abraham. Kjo është shumë e qartë, zoti Abraham. Thjesht doja t'ju tërhiqja vëmendjen për një tjetër zhvillim. Të paktën mua më bëri shumë përshtypje. Vučići e mbajti fjalimin e fitores në selinë e partisë së tij progresive në prani të Milorad Dodik, liderit të serbëve në Bosnjë, dhe Andrija Mandić, kryetari të Parlamentit të Malit të Zi, një vend antar I NATO-s ky. Zoti Abraham, bota serbe duket dhe tingëllon si element thelbësor për politikën e brendshme dhe të jashtme të Aleksandar Vučićit. A jeni dakord edhe ju? Essential for Aleksandar Vučić's domestic and foreign policy. Do you share this view? Yeah, we have to show very clearly the red
Po, duhet I tregojmë shumë qartë shenjat e alarmit për një politikë si ajo, dhe për ngjarjen që sapo cituat, por kur shikoni të ashtu quajturën e nënvizoj. But when you look at the so-called National Day, I underline so-called National Day of the Republika Srpska. E ashtu quajtura Dita Kombëtare e Republikës Serbe. Ushtarakët e lartë serb dhe politikan përreth për një të ashtu quajtur ditë kombëtare, që nuk është pranuar nga askush. Kështu duhet të kemi kujdes. Ata po tregojnë synimet e tyre dhe kështu duhet ta marrim parasysh. Unë do ta bëj këtë në punën time parlamentare në Berlin, së bashku me miqtë e mi dhe parlamentet e tjera, që ne e njohim dhe shohim çfarë ka ndodhur. And so we have to take that up, and I will do that in my parliamentary work in Berlin, together with my friends in other parliaments too, that we recognize and see what is happening there. Mr. Abraham, Zoti Abraham, Milorad Dodik në këtë ditë të veçantë si që quajnë ata për serbët e Bosnjës u shpreh: "Jemi të integruar mendërisht me Serbinë. Sigurisht ne jemi pjesë e Bosnjës tani, por kjo ndodh vetëm tani sepse duhet të jemi." Po, dua të them, kjo është e qartë. Çfarë ju duhet tjetër? Pikërisht. Çfarë shpjegimi ju duhet tjetër? Thjesht dëgjoni ç'po thot ai. Duhet të jemi shumë të qartë, duhet të jemi shumë të qartë me kontaktet tona me negociatat me Beogradin, sepse të gjithë e dinë që fundja Beogradi e ka pjesën më të madhe të ndikimit Banja Luka. Everyone knows that it is Belgrade who in the end has the most influential part in Banja Luka. Do you concretely A prisni konkretisht ndonjë lëvizje nga Dodik për të vazhduar konkretizimin e kërcënimeve në drejtim të organizimit të zgjedhjeve dhe marrjes së pronave shtetërore në territorin e vet? A prisni pra një tjetër lëvizje nga Milorad Dodik, Zoti Abraham? A secessionist move from Milorad Dodik, Mr. Abraham? Well, I think that he will go on with the game as we've seen it in the last years. He will do it, as we say in German, in a salami tactic. E po, mendoj se ai do të vazhdoj me lojën si që kemi parë vitet e fundit. Ai do të veproj si që themi në gjermanisht me taktikën e sallamit. Kështu që nuk do t'jetë një hap shumë larg, do t'jetë shkallë më shkallë. Këtë do t'a shohim në vijim nëse nuk I themi qartë të ndaloj. Publiku ton këtu duhet I tregojmë se kjo marrëdhënie e veçantë vjen nga Banja Luka drejt Moskës. Nuk është në një territor të vogël diku në Ballkan, siç mund të mendojnë disa njerëz në Evropën perëndimore. Ky është një interes thelbësor sigurie mbi të gjithë Evropën. A small territory somewhere on the Balkans, as some people in Western Europe might think. This is a core security interest of all over Europe. Mr. Abraham, you are extremely clear, and I would just... Zoti Abraham, jeni jashtëzakonisht I qartë dhe thjesht do doja të vlerësoja se rreziqet në Bosnjë janë teje të mëdha. Dodik, që është nën sanksione nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe, ka thënë se është jashtëzakonisht krenar që mund të takohet rregullisht me Putinin, të cilin e quan udhëheqës I madh. Dua të them, çfarë pret perëndimi për të lëvizur më fort dhe më ashpër ndaj Dodikut, pse jo edhe ndaj Vuçiçit që është mentori I tij kryesor, për ta shkëputur një herë për gjithmonë ndikimin e presidentit Putin dhe të Rusisë në këtë pjesë të botës që quhet Ballkani Perëndimor? Russia in this part of the world which is called the Western Balkans. Yes, we have to be very clear in our policies on the Serbian president and also on Dodik. You know, as in Po, duhet të jemi shumë të qartë në politikat tona për presidentin serb edhe për Dodik. Si në shembujt e tjerë në të kaluarën, është gjithmonë ideja e zbutjes, e qetësimit. Njerëzit që thonë se nuk e kanë me të vërteta të që thonë. Jo, duhen masa të rrepta dhe kjo do të thotë, veçanërisht në marrëdhëniet mes Serbisë dhe Bashkimit Evropian. Duhet të them se nuk jam kurse si anti-serb. Between Serbia and the European Union. I have to say, I'm in no way anti-Serbia. Sigurisht. I'm the full conviction that Serbia... Jam plotësisht I bindur që Serbisi duhet një vend I ardhshëm në Evropë. Është komb evropian. Por klasa politike, njerëzit që e drejtojnë këtë vend, duhet të përmbushin parakushtet për të qenë një partner I pranuar.
dhe këtë duhet ta bërtasim fort dhe të marrim pasojat për negociatat. Nëse nuk I përmbushin kushtet, s'ka nevojë të vazhdojnë me negociatat e antarësimit. Take the consequences for the negotiations. If they don't comply to the conditions, there is no need to go on with the membership negotiations. Mr. Abraham, Zoti Abraham, një muaj më parë zhvillova një intervistë shumë të veçantë me një kolegen tuaj, Viola von Kremen, e cila është raporterja speciale për Kosovën. Doja të ndaja me ju një fjali që ajo artikuloi në këtë program. Nëse vendimi I Serbisë është të shkojë me Kinën dhe Rusinë, nuk ka problem. Është vendimi I tyre, jo yni. Por unë ende shpresoj që Serbia të jetë e interesuar për një orientim drejt perëndimit. Shumë diplomatike sigurisht si përgjigje, por duket zoti Abraham sikur numri I politikanëve dhe vëzhguesve politik dhe I analistëve që e mbështesin tezën se Serbia po anon drejt Bashkimit Evropian po humbet terren. Serbia is leaning towards the European Union is losing ground. Well, let's see. So what I'm also waiting for is the report of the election observers of the elections we had in Serbia and the degree of fraud they will be documenting or not. So I really E po le të shohim, pra unë po pres edhe raportin e vëzhguesit të zgjedhjeve që kishim në Serbi dhe shkallën e mashtrimit që do të dokumentojnë ose jo. E admiroj vërtet Viola von Kramon. Është vërtet një kolege e mrekullueshme dhe një luftëtare e vërtet. Ka folur shumë mirë dhe qartë, ka një ndryshim. Nuk jam I bindur se populli serb do t'i përkas botës kineze apo ruse. Jam thellësisht I bindur se populli zakonshëm serb do t'i përkas Evropës, si Hungaria, Italia, Danimarka apo Shqipëria natyrisht. Kjo është e ardhmja e vendit. Kështu jam vërtet kureshtar cili është rezultati real I këtyre zgjedhjeve. Shikoni protestat. And so I'm really curious what the real results of these elections are. Look at the protests we have seen. Yeah. Of course, the opposition is multi-faced. There are many political movements. But Sigurisht, opozita është shumë fytyrëshe, ka shumë lëvizje politike, e njoh vendin, kam udhëtuar shumë në Serbi dhe kudo që kam shkuar, dua të them, po flas për njerëzit e zakonshëm. Nuk kam takuar askënd që ndërronte që Serbia të bëhej ndonjë satelit I Putin. Kurse si, ideja është akoma një tërheqje e fortë e Bashkimit Evropian, e vendeve si imi dhe juaj për të qenë partner të vërtet. Kur shoh marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Serbisë, shoh shumë gjëra pozitive. Në këtë drejtim duan të shkojnë njerëzit. Ky është besimi im I thellë, ajo që kemi diskutuar. Më vjen keq të them se janë shumë shpesh lërat e vjetra të klasës politike. Albania and Serbia. I see many positive things, and that is the direction people want to go. That is my deep belief. What we have been discussing is, I'm sad to say that very often the old games of a political class. Absolutisht e drejt, por ditët e fundit jam I sigurt se jeni njohur me deklaratat të presidentit Vuçiç, I cili thot se Gjermania në veçanti, por edhe vendet të tjera perëndimore, sipas pretendimit të tij, kanë ndërhyrë në zgjedhjet në Serbi dhe po ndërhyjnë në situatën aktuale politike. Ndërsa ministri I jashtëm rus Sergej Lavrov shkon më tej kur thot se ajo që po ndodh tani në Serbi është një grusht shteti I organizuar nga perëndimi, sepse Vuçiçi nuk e pranon pavarësinë e Kosovës dhe nuk pranon të vendos sanksione ndaj Rusisë, zoti Abraham. Well, the answer is very clear. Serbia has, and I'm happy that this happened, has voluntarily agreed to the rules of the Council of Europe. And Serbia is on her way, its way towards European future. And this means respecting European values and more European rules. So, Përgjigjja ishte e qartë. Serbia jam I lumtur që ndodhi dhe ka pranuar vullnetarisht rregullat e Këshillit të Evropës.
Serbia është në rrugën e saj drejt së ardhmes evropiane. Kjo do të thotë të respektosh vlerat evropiane dhe mbi të gjitha rregullat evropiane. Pra vëzhguesit e zgjedhjeve, për shembull, nuk janë ndërhyrës në çështjet e brendshme. Kjo është pasojë e të qenit kombe evropian. Nëse nuk pranoni standardet demokratike, rregullat e komunitetit evropian, të Këshillit, të Bashkimit, s'ka rëndësi, jeni jashtë. Si jeni pjesë e këtij komuniteti dhe jam shumë i bindur se populli serb do të jetë pjesë e tij. Janë të lumtur të kenë vëzhgues të huaj në zgjedhje. Me qëra fjala, kjo s'ndodh shpesh në rajon, natyrisht në Gjermani. Po shkojmë drejt zgjedhjeve kombëtare vitin e ardhshëm. Sigurisht që do të ketë vëzhgues zgjedhjesh, ka vëzhgues zgjedhjesh kur SBA voton. Pra ky është standardi ndërkombëtar për demokracinë. Nëse nuk i pranoni rregullat e demokracisë, duhet të pyesni veten nëse mund ta shpallni veten demokrat. So this is the international standard for democracies. And if you do not accept the rules of democracy, you have to ask yourself whether you really can speak of yourself as a Democrat. E kuptoj. I've seen these accusations and Kam parë akuza, e kam kuptuar që e kishte fjalën për Gjermaninë. Por ai e ka gabim, kjo nuk është një qasje antiserbe, gjermane, franceze, daneze apo suedeze. Këto janë rregullat e një shoqërie dhe komuniteti demokratik. This is rules of a democratic society and community. Pyetja e fundit për ju, zoti Abraham. Para disa javësh zhvillova një intervistë mrekullueshme në studio me ish-presidentin e Kroacisë Stipe Mesić. Jam i sigurt që e njihni personalisht. Po. After the Second World War, Po e citoj, shoqëria serbe nuk ndoqi shembullin gjerman pas luftës së dytë botërore. Serbët nuk e ulën kokën. Në vend të kësaj, ata e dënuan Miloševićin jo sepse e filloi luftën, por sepse nuk e fitoi atë. Sipas tij, shoqëria serbe nuk ka kaluar nëpër një katarsis të mirëfillt të asaj që ka bërë. Çfarë kanë bërë politikanët në vitet 90 dhe në fillim të viteve 2000. Pra, kjo është pengesë serioze për çlirimin e mendësisë së shoqërisë serbe, e cila prodhon radikalizëm dhe nacionalizëm, i cili është gjuhë e huaj për Bashkimin Evropian dhe të gjitha vendet që duan një jetë demokratike. And all the countries that want a democratic life. Well, sadly, I have to say that President E po, mjerisht, duhet të them se presidenti Mesić ka të drejtë për atë që thot, por ideja ime për pasojat s'do të ishte ndryshe duke qenë gjerman. My idea of a consequence would a little bit be different being a German. Po. It was not outside Nuk ishte presion nga jashtë për të na bërë të studiojmë të kaluarën tonë. study our past. E drejt. Horrors and crimes. Tmerret dhe krimet e bëra nga gjermanët jo nga abrezi im, por nga abrezi i gjyshit tim. E drejt. It was only when we ourselves understood that we have to see and understand what we did so terribly wrongly. Vetëm kur ne vetë kuptuam se duhet të shohim dhe të kuptojmë atë që bëm aq tmerrsisht gabim, kemi arritur një status në të cilin mund të fillojmë me të tjerët të ndërtojmë të ardhmen bashk. Pra, unë jam në anën e tij, duke thënë se duhet shumë për vetë reflektim, por ky vetë reflektim s'mund të imponohet nga jashtë. Duhet të vi nga brenda dhe prandaj jam kaq i interesuar për një dialog me serbët për historinë e tyre në rajon, si e shohin ata. Ndoshta ky është një këndvështrim i duhur. Gjermania dhe gjermanët, ne jemi gati për të diskutuar si u menaxhua historia dhe si po menaxhohet tani në Gjermani. Kjo s'do të thotë të përbaltësh kombin ton, është për krenarinë e kombit ton. And maybe this is a good final point. Germany and Germans, we stand ready to discuss the ways history was handled here and still is in Germany. And this means not putting, dirt on our nation. It is for the pride of our nation that we took the consequences. And I pranuam pasojat dhe u bëm më të fortë duke i pranuar krimet, u bëm më të fortë dhe mendoj se diçka mund të ndryshonim në të kaluarën e tmerrshme që kemi parë. There might be something we could exchange on the terrible past
we have seen. Zoti Knut Abraham, ishte kënaqësi dhe privilegj të flisja me ju, zotëri, për këto çështje shumë komplekse dhe kontroversiale. Faleminderit vërtet për qartësinë dhe për kohën tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë dhe ju përshëndes nga Berlini. Gjithë të mirat. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.